puna filloi në vitin 1987 dhe që të realizohet monumenti në bronz, u angazhu komplet kolektivi i fondërisë artistike, pra qendra realizimit veprave të artit, që në atë kohë përbëhesh nga një grup punëtorësh, pak a shumë 15 deri në 16 veta persona. Aty ishin gjithë specialistët të Mirfield, edhe u angazhuam totalisht që të realizojmë këtë shtatore të diktatorit Enver Hoxha. Po më sa më kujtohet mua, ajo ka shku një 4-5 muaj me një punë intensive, me një grup që e përmenë edhe më përpare, afër 5-16 veta. Në këtë kohë unë kam gjenë brigadier aty dhe kam drejtu nga në teknikë e punën, bashkë me stafin. Edhe u realizu në kohë dhe me cilësit lartë. Me sa më kujtohet si shtatore, pra si figura jo ishte 7-20. Një 1 metër e gjys ishte, edhe më pak noshta, më pak ka qenë, ishte bazamenti. Pra gjithë figura mund shko dhe ke 9 metra asa. Në kohën kur puna po ishte në procesin e modelimit, në Xhimia Hoxha ka arë një 2-3 herë të shofi punën. Në një moment, ajo e befasoi komplet skulptorin Çabanaderin, edhe me sa diun dhe e kam të sigurt këtë që i tha, u s'kam qenë aty, po i tha që nuk i ngjet. Ai aty krijoi një kolpo edhe i krijoi një paralizë faciale. Edhe punën e vazhdoi pastaj piktori poplit, Sali Shiaku, sepse ato ishin të dy që kishin fitu konkursin e punës. Edhe kështu vazhdoi kjo punë. Procesi si për të punës, kur monumentin e kishim realizu totalisht në bronz, ishin proceset e fundit punës, e nëzorëm jashtë nga ambienti i fonderisë, e nëzorëm jashtë në oborë. Aty boshim të proceset kimikate, edhe monumenti ishte i shtrirë. E ngritëm që ta nërishim në kam monumentin, në momentin e kapëm në mes, me një kavo tjetër në kokë, që ta nërishim gjithaj figure lartë, ajo marrë një rrotullim. Një rrotullim në tokë, se ishte 9.5 cm nga toka. Edhe marrë një rrotullim me shumë shpejtësi. Në gjithë punëtorët se që ishim rrumullak, bilesin shokun tonë, inxhinier Sabodin Kurti, sa që nuk i kapi këmbët. Edhe dikush nga ato shprehu, edhe i vdekur po na vret ky. Ky ishte një detaj që unë e nërmëllyta kur i themi ne, që mos u hapte më shumë si mohabet, edhe ra që si ky moment, po dikush e shprehu këtë. Që si i erdhi, po kjo është realitet. Ti po më bën një pyetje në vend që mu gjithë jetën time, mos ra monumenti, kjo mu më ka prekupu. Monumenti është ndërtu me konstruksion hekuri brenda, të cilën unë insistova që konstruksionit të vazhdonte të dilte jashtë kamve poshtë, jashtë bazamentit dhe të lidhesh me bazamentin pri betoni. Që gjithë monumenti të ishte i kapur dhe i sigurt në bazament. Më vinë arkitektët, inxhinierët e institutit të projektimeve, edhe më thonë, jo, nuk do montohet në këtë formë, do të montojmë kështu si themi ne. Unë insistova, jo, mos e këtë monument është i pasigurt. Të më abedi kanë bo me këto 4 djemë të ri inxinjera dhe atëherë vetë isha i ri unë, po ato thanë do bëhet kështu. Edhe vendosën të bëjnë në këtë formë, që bazamenti të ndërpritës çdo gjë, çdo armaturë e mrendshme, të maronte në bazament. Pra në mos të vazhdojnë në thellësit bazamentit inert. Edhe u qep vetëm ansore bazamenti, kështu që gjithë figura, duke vazhdu të këmbët, i cila ishte saldu edhe kishe një saldim shumë të dobet, ajo agjustohet nga sipërfaqja, kështu që kur monumenti u rëzu, ajo u këput në sekund ke këmbët. Po të kishte pas konstruksion metalik që të vazhdojnë dhe deri në thellësi 20-50 cm në beton, ai jo se s'do binte, po do të një forcë, do të një tërhekje, kështu që monumenti edhe po të binte do ishte jo
copa-copa. Pra do ishte vetëm i anuar. Ajo mund të rëzohet me forma tjera, me mjeta shumë të fuqishme, po jo me një hudhje litari. Kështu që mu kjo e nikëm ka shoqëru gjithë jetën, përse ato insistuan që monumenti vendosesh në atë formë. Në momentin që monumenti është vuhur në vend, para një dite që të inaugurohej, nuk ka pas asnjë lloj me dyshje, ose për shembull enigma, ose dyshime. Po unë kam dëgju që monumenti një natë përpara është bërë një parapërgatitje. Është bërë një parapërgatitje me një litar apo me diçka që është hedhë mbrapa dorës. Kjo është për tu vërtetu. Dëgjo, monumentet zakonisht janë shtatorë të larta, fillojnë nga bazamenti nga 1 cm ca, 1.5, edhe duke u njëtë si për më të hova. Po monumenti ishte figurë shumë gabarite, shumë robusta e madhe, kështu që ajo kishte një peshë konsiderueshme, kishte një 3-4 tonë bronzë. Bronzi është marrë në Itali, një bronzë që është bronzë që quhet bronzë artistik, që ka më shumë bakër, pas e pjesën tjetër e ka element me kallaj, zinc, plumb. Pra quhet 3 pesa, pra 85% është bakër dhe 15% të tjerë janë 3. Është zinc, plumb dhe kallaj. Është bronzë shumë i bukur, transparent, i ngjyrë e ëmël, edhe punohet, është i butë, punohet shumë mirë, jo i sertë. Edhe patina saj duhet të bënte patjetër ngjyrë të artë. Edhe u realizua nga inxhinier Sabahudin Kurti, inxhinier kimist, bashkë me gjithë shokët tanë, që ju dha një ngjyrë shumë e bukur e artë. Salishi Jakov me që e qoj punën deri në fund, kishte ca dyshime tek portreti. Ju dukshin si kur syt ishin shumë të hapur, edhe bënde vizatime më darkë dhe vite. Ne u mëllëshim në mazdite, hikëshin gjithë punëtorët, mëllëshim repartin, dhe unë bashkë me shokun tim Njazi Muga, që e përshëndes sot, rinim dhe saldonim syt, i mushnim, i gdhenim, edhe nërëshim kokën në lërësin e shtatorës, pra vetëm koka si fragment, ngrieshim me vinç lartë dhe i largoheshim nga lartë duke e pa si duken syt, që efekti bën, që kontrast që ka hije dritë, edhe sa do që volumi, si zvoglohet koka në lartësi. Që kur të veshë jashtë në ambient, të shikoshin raportet që. Këte e drejton dhe ky prektori, Salishi Jaku. Po, mendimin ton, u bo çdo operacion në kokë, në ftyrë, derisa i tha, deri këtu tha, është jemi në dakord. Dhe gjo, se Saliu shikon të që, kërë kishte kokën, po, që dukshin sytë shumë të mëdhej. Edhe thot, ti mushim. Kur ne i mushnim dhe i qonim prapë në vizatin të amon në ështu, e ngreshim punën lartë dhe shikon të prapë sytë. Ta shi tha mu dukshin pak si të mbyllur, se bën dhe hije kontraste, e ullëshim prapë punën, e gdhenshim, e ngreshim. Pra i kemi bo shumë herë këto, me ditë, u mbyllëshim repartë. Me vinë Komiteti Partisë Tiranës atëherë, edhe me thonë që monumentin do të vendosim, po mënyrën se si do të ngrihet monumenti. Se monumenti u quhet me makinat e ushtrisë, mirë po momenti që të ngrihesh monumenti, për mu vendos, mënyra e kapjes është pak e vështirë. Po ta kapish në mes, ajo hikën, nuk ma ekuilibër. Pra duhesh një qendër. E vetë me qendër që ka një shtatore, është koka. Edhe unë propozoj që ta kapim me kavo të koka. Edhe ngrihet mënyrë që tepër vertikale, edhe vendos në bazament. Më thonë këtë thotë Komitetit Partisë që mos o që ke shumtuar kjo mënyrë e kapjes sikur po e varim diktator. Atë i thoshë shoku Enver. Nuk ka formë tjetër, thotë, që t'jemi tepër të sigurt, është kjo fakt. Po mirë, më do na shofi populli, thotë, dhe gjitha veteranët e luftës të thonë varen Enverin, varen Enverin. Do e bëjmë natën, thotë. Në orën 2 të natës. Do jetë makina aty, kur gjithë Tiranët binë qëtësi, ne do e ngrejmë, edhe e shumë bo. Po fati keqë, sepse ne urujtëm shumë, vinë sa turistë Gjermanë. Kalojnë natën ato, se ku ishtën ke hotel Dajë dhe i binë qendrës. Edhe në lunë kur panë që ne po
ekzekutonin mënyrën e vendosjes, ato bon filmime. Nuk shpëtuam dot, prap. Shu ka qenë një detaj kërë. Të gjithë të monumentet në mënyrën kur bëhen ceremonit, ato mulohen, edhe do jetë momenti që të hapet dhe një hapje ceremoniale e bukur. Unë i kisha marrë të gjithë masat, bashkë me shokët mi, që monumentet do hapesh nga mrapa. Edhe do ishte shumë e bukur hapja, me ndoqe dhe ashtu fakt doli, edhe në moment kisha dhonë një litare kisha për para, ansorët monumentit, e me vjerë Ramiz Dalia, e me thotë, si do të hapu monumentin, më tha. Ti zdo hapish monumentin, monumentin të hapu nga mrapa, thash. Ti vetëm të mash litarin, thash, dhe gjithë veprimit të bëju nga mrapa. Në regu, thash. A i majtë litarin, unë nga mrapa litarin tjetër që e kisha sigurt, u hapa jo shumë e bukur dhe me durat rokitje, që një hapje shumë shumë e bukur. Shu ka qenë kjo moment që unë bisedova direkt me Ramiz Dalin. Unë kam edhe një rast tjetër, po për këtë punë, po para se të maron të monumenti, punoshin punëtorët e ndërtimit që boshin bazamentin. Edhe ne e kishim mulu monumentin me një bezë të bardhë, që mos boshin me tymër me plura, edhe në rrjet veteranëve të luftës, bën një ankesë, pse e kinë mulu monumentin e shokut Enver, me bezët e bardhë. Ai nuk ka vdekur, ai jeton këne, mes nesh. Edhe mu desh mu bash me drejtorin Sami Turku, të hekim bezën, e të marim këtë dekori një përhur të kuqe, edhe e mulluam me si me tip flamuri. Se edhe këtë detaj ato e këshin pa veteranet. Nuk është që vdekur Enver Hoxha, tha që e mulluam me qefin. Monumenti është realizuar me metodën e dheut. Se janë, ekziston dy metode në realizimin vepërtarit në Bronx. Metode shumë e vjetër e dyllit dhe një metode tjetër që është përdorë në vendet e lindjes, metoda e dheut. Edhe u realizume metodën e dheut se ishte koha më e shpejt. Është më e shpejt kjo lloj metode. Unë si agim doja që të realizohesh me metodën e dyllit, siç janë ndarë të gjithë vepër në Itali, në Francë, kudo. Nuk patëm mbështetje, sepse ishte një procedurë që unë e njifësha mirë dhe një dy veta, kurse tjerët punëtorët nuk ishin shumë të specializuar në këtë dek. Plus që donte edhe pajisje të tjera, donte furra speciale, pra ishte një proces me gjithë se ne ishim njësë për specializim në Itali, që të shifshim mënyrën se si derdhe italiani, po kru këthën, nuk e realizuar, realizuar me metodën që ne punoshim aktualisht. Si që është realizuar dhe monumenti i pavarësis e shumë shumë monumente. Ka monumente në Tiranë që janë realizuar me dyllë, shumë, shumë, ka qenë katër heroinat e Mirditës, monumenti i partizanit në përmet, e shumë e shumë vepra tjera. Vepra është realizuar në studin e skulptorëve që ndodhë ke komuna i Parisit. Aty është modelu e gjitha, kurse realizimin në Bronx është bënë në fonderin që sot është prishur janë palatet Deri Jorgji. A ishte fonderia ku realizoheshin veprat e artit. Nuk ishte në i vepër që të themi ishte një vepër arti e përsosur. A ishte një vepër monumentale që i shkonte ati asaj figure, me që ishte edhe në shesh, po nuk, unë për mendimin tim si agim, nuk e shquaj të veprat të përkryera. Si duke dhe regjimi realizmi socialist të gjithë, se ishte influenca e veprat e artit, në atë kohë, më do meni që ajo pat një zgjidhje të pranueshme. Edhe populli e pranoi ashtu. Ajo ishte një figurë e plotë, po jo e realizuar në kjo. Unë nuk jam kompetent deri në fund që ta gjykoj, po për mendime time që kam një eksperiencë 50 sa vjeçare në këtë punë, nuk ishte ndaj vepër, vetëm që ishte vendi i bukur, ishte godit bukur vendi aty. Po në krahasime në verin e Korçës, Gjirokastrës, Piramidës, kush ishte më e bukur? Për mendimin tim, simpatike. Simpatike, shumë elegante ishte puna e Hektor Dulës, që u vendos në Korçë, se janë punu në një kohë këto paralele. Ajo ishte një punë elegante, e bukur, plastike, shumë e studiume, po ajo kishte rëndësi tjetër. I kishte për qytetin e Korçës, ku ajo ishte profesor atje, edhe i shkonte për në atë vend. Po si monument ishte
për mua ishte më i realizuar.